nuk është strategjia në për, e policimit në shkollë nuk ka funksionuar. Se fakti që ke një oficere në shkollë, tregon që është përndar policimin në shkolla. Sikur se po shpërndar edhe policimin në komunitet. Problemi është që këto janë fenomen... zonja deputete, vedëm një ndëryrje. Natyrisht që neve kemi në shkolla, kemi dhe psikolog, kemi dhe punonjë social, kemi dhe një person të sigurimit që është që policon në shkollë. Por, ne kemi raste të fëmijëve që kanë futur armë të ftohta në shkollë. Po pra, nuk janë kontrolluar në njerë. Ndërkohë, nuk do t'jesh ma... Mire kemi atë aty, pa jo mund të ndodhin klasë. Dhe qa do bëj, aji që policon shkollën, qëfar do bëj një personi vedëm, në kohë që ajo ndodhë në klasë. Ndërkohë ajo, shiko, është një soj, nuk duat bëj paralizma se pas e flasin për gjera tira, po... Se është fenomeni që po përballemi tani. Ky është fenomeni që po përballemi tani. Ne nuk e dinim më përpara se do kishte kaq shumë dhunë mes fëmijëve kaq të vegjël. Nuk e kishim këtë ide se nuk vinim nga një shoqëri që kishte dhunë. Shikonim Anglinë, shikonim Amerikën, shikonim në Itali, çfarë ndodhte dhe mendonim që gjërat nuk do jenë te kjo Shqipëria jonë. Në fakt janë te Shqipëria jonë tani. Jan fenomene dhe tonat. Dhe ajo që po bëjmë. Ne nuk janë të tanishme. Nuk janë të po përpara kanë qenë sepse ka të drejtë brisega... Siguria në shkolla... Më lërë të ta mbaroj një moment... I ke pasur vajzat të vogla vetë në filim viteve 90. Dhe ti e mban mëndë shumë mirë me ragun që ke pasur ti kur i qoje vajzat në shkolla të ko. Siguria në shkolla u prish që atere. 96, 97, 98... Ishin akoma më të të mershme në lidhje me sigurinë në shkolla. Dhe u desh i ko... Shiko, ndërko se duhet të balafaqem ca gjëra... Në ato vite kër unë i kisha gocat në shkollë, unë zgjodha një shkollë që t'i çoja si mas klasifikimeve që ishte bërë kusht e shkolla më e mirë. Dhe thoshte, kjo është shkolla më e mirë në Tiranë, po e ka rezikun më të lartë të drogës kjo shkolla. Dhe unë atere nuk isha një prind i përgjeshëm që ta kuptoja që rezikun nga droga është shumë i keqë. Nuk e mendoja thosha që ky fenomeni nuk është për fëmin tim, se nuk e kuptoja, nuk isha akoma e përgjeshme. Fëmi që do hynë me armë të ftohta në shkollë, po na vinë tani dhe duhet bëhemi gati për këtë gjë, ta përballim me një strategji. E kemi policimin, e kemi psikologun, po shtohet numri, po kjo s'ka rëndësi se fenomeni po del atje. Çfarë duhet bësh? Duhet reagosh me një herë, me një ndërhyrje. Do jemi të aftë reagojmë se nuk është vetëm çështje Ministria e Arsimit dhe Ministria e Brëndshme. Kjo është një çështje pak më e madhe. Unë mendoj që është një çështje pak më e madhe. Ju kujtohet? Pas çështje rojesh nuk është, domethënë vendos sa duash roje, në finale do të vendosësh 500 roja. Është çështje edukimit. Ja, unë do t'ju jap një çështje edukimi, po jo çështje roje. Do t'ju jap një shembull shumë të thjeshtë të kuptojmë se si funksionojnë ca vende. Dolën rezultatet e PISA-s. Rezultatet e PISA-s, Shqipëria me PISA-n me nxënien në ra, po nuk ra vetëm Shqipëria, ran gjithë vendet evropiane. Okej. Unë bëra një pyetje për Shqipërinë, nuk kam për t'ju thënë emrin e një zonje që më përgjigj nga ajo qendra e akreditimit, e cila thotë, në Shqipëri thotë pati një moment që kur u bë PISA, shorti se ku do shkohet bëhet PISA, nuk e vendos Shqipëria, e vendos Franca, aty ku bëhet PISA. Dhe ndërkohë do ta bëjë testin në kompjuter, do ta bëjë testin online. Në momentin që u hodh testi shqiptarët, nuk shqiptarët që ishin një pjesë nga Durrësi në një vend që nuk ishte bërë mësim i mirë se kishte qenë tërmeti, nuk e hapën testin. Dhe humbën sa pyetet para. Shqipëria doli keq edhe për këtë arsye. Një nga arsyet. Jo se ka dalë mirë. Nuk e shkon mendja të vetë dyshim metodologjinë e pjesës. Jo, më dëgjoj, nuk e bë. E cila ka funksionuar? Po nuk më bën, po ta them këtë gjë, po të shpjegoj një arsye që shpjegoj mësuesi. Ata nuk po them. Ti po e thua këtë gjë, po po thua që nuk po e thua. Shikon, ne kemi edhe një rezultat të pjesës përpara tërmetit, po jo patjetër, po kemi edhe një rast të pjesës para tërmetit që kemi dalë analfabet funksional në masë 50%. Po jo, po kemi dalë aq keq përpara tërmetit. Sa dolën mbas tërmetit kur ndodhi dhe Covidi dhe gjitha me radhë. Po nuk dua të them këtë. Nuk dua të them këtë. Dua të them që disa mësues përdorin mendjen për të kuptuar një gjë. Dhe e lidh me një histori tjetër. Historinë e PISA-s që e kam spostuar në një vend evropian, si e marrin ato dhe analizojnë. Ata e kanë parë që PISA për vendin e tyre ishte një rast jo suksesi. Kishin shkuar fëmijët me nxënien shumë poshtë. Çfarë bën ato? E morën vendin edhe e ndan me rajonet vogla dhe për çdo rajon kryuan nga një grup që të kuptonin se çfarë problemi ka, që të ndërhynin direkt në këtë problem. Dhe unë po ju asil të shëmbur për të kuptuar që ne mes arsimtarve kemi njerëz
që din të identifikojnë problemin dhe din të bëjnë ndërhyrje. Dhe ky është një moment ku Ministria e Arsimit nga njëra anë di të kuptoj këtë psikologjinë e nxënësve. Nga ana tjetër, janë dhe zotrin policë që janë të vjetër që nga koha kur kemi unë kam pas fëmijët e mi në përshkolla dhe di se si bëjnë policim komunitet, që duhet i përdorësh mendjen, por ama duhet të jenë dhe prindrit, se nuk e di kush nga ju, unë me Lajlen me siguri, kur i kishin fëmijët adoleshent, një nga gjërat që ndodhin në Shqipëri atyre, ishte fakti edukimi seksual. Mësuesit nuk e bënin dot në shkollë edukimin seksual, ama shkonim ne mamat dhe uleshim me fëmijët në shkollë që të bëjë lënda edukimit. Pse nuk e bëkan dot prindrit këtë gjë? Pse nuk u bëkan ca gjëra edhe për skillset digjitale sot? Sepse kjo është një gjë që duhet na takojë gjithëve, dhe natyrisht dhe medias, se skillsi digjital është një gjë që duhet të bëhet në programet tuaja, duhet të jetë në programet tuaja.